Perëndia do që ne të jemi burra dhe gra të perëndishëm, që mbështetemi tek ai, që varemi tek ai, që i besojmë atij dhe e dim në zemrën tonë se ai është burimi i energjisë dhe i forcës sonë. Ai është burimi i urtësisë sonë dhe ai është burimi i vullnetit, qëllimit dhe planit për jetën tonë. Zoti do që ne të jemi të rinj, aktiv dhe të frytshëm. Ai thotë se në pleqëri do të jeni plot me lëng, plot me jetë. Sot në programin Prekja ju ftojmë të ndiqni si të qëndrosh i ri dhe i frytshëm gjatë gjithë jetës tënde. And Jesus came up and spoke to them saying, Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. So y ni me yao qu, shi wan min zuo wo de men. 'Si mund të qëndroni të rinj dhe të frytshëm gjatë gjithë jetës suaj? A pini ndonjë tabletë? Jo. A pini një pije? Jo. A keni një plan ushtrimesh që ju mban të rinj? Jo. Mirë, po çfarë është? Si mund të qëndroni të rinj dhe të frytshëm gjatë gjithë jetës? E po, shumë njerëzve u pëlqen të mendojnë se din t'ja dalin, por zakonisht ata ndjekin rrugën e gabuar, diçka që marrin, flasin me këtë apo dikë tjetër. Por unë mendoj se Biblia është shumë e qartë, se ky është vullneti Perëndis për njerëzit e tij, dhe kështu kur dikush më flet për dalin në pension ose për faktin që jam 65 apo 75 vjeç, sado qofsha, ajo që bëj është që shoh fjalën e Zotit dhe them, a është kjo sipas shkrimit? Kështu që ajo që dua të bëjmë në këtë mesazh është që të shohim disa gjëra, veprime dhe sjellje që do t'ju mbajnë ju, do t'ju mbajnë ju të rinj dhe të frytshëm për gjatë gjithë jetës suaj. Sepse unë nuk besoj se vullneti Perëndis për dikë është që të filloj të thotë, e po unë jam plak tani dhe nuk e dal dot, edhe pse ata nuk mund ta bëjnë këtë apo diçka tjetër. Bibla është e qartë si kristali. Kështu pra le të shkojmë së bashku tek Psalmi 92. Dhe le të fillojmë të lexojmë nga vargu 12 ku ai thotë: I drejti do të lulëzoj si palma, do të rritet si kedri i Libanit. Ata që janë mbjell në shtëpinë e Zotit, do të lulëzoj në kopshtet e Perëndis tonë, do të japin fryte edhe në pleqëri. Do të jenë të lulëzuar dhe të blert, për të shpallur që Zoti është i drejt. A i është kështjela ime dhe nuk ka asnjë padrejtësi tek ai. Dhe është shumë e rëndësishme të lexoni frazën e parë. I drejti burri ose gruaja do të lulëzoj si palma. Kështu pra, çfarë ne bëjmë? Cilat janë qëndrimet dhe veprimet që na mbajnë të rinj dhe të frytshëm gjatë gjithë ditëve të jetës sonë? Sepse nëse doni që jeta juaj të ndryshojë dhe të ndryshojë për mirë, nëse vini në praktik ato që do të flasim këtu, ju garantoj se diçka do të ndodhë në jetën tuaj. A mos do thotë kjo që nëse jeni 60 do të fillojnë të dukeni sikur jeni 20? Jo. Ndoshta 30, por jo 20. A do thotë kjo se ju do të vraponi 100 metrësh në pak sekonda? Jo. Ndoshta 100 metra për një orë gjysmë mbase ose 2 orë ose diçka e tillë. Por gjithsesi varet nga ju dhe më lejoni t'ju them se gjithçka varet nga zgjedhjet tuaja në jetë. Gjithçka varet nga zgjedhjet tuaja dhe nga disiplina. Nëse nuk keni të gatshëm të praktikoni disiplinën në jetë, atëherë nuk keni për të arritur asgjë. Por këtu do t'ju jap disa sugjerime që e di që funksionojnë. Dua të shoh saktësisht çfarë thot ai në këtë pasazh varg pas vargu dhe pastaj ju do të vini re këto çështje për të cilat un po flas. Kur ai thotë i drejti do të lulëzojë si palma, të lulëzojë do thotë të rritet dhe të jap fryte. Dhe ai përdor dy pem. Njëra prej tyre është palma, palma e stinës. Ato rriteshin deri në 27 metra dhe lulëzonin në kohën e tyre. Pastaj i thot kedri Libanit, për shembull si kedrat e Libanit. Kedrat e Libanit rriten deri në 36 metra. Degët e tyre fillojnë nga 3 metra larg tokës dhe të gjitha degët ishin saktësisht paralel me tokën. Është një skenë madhështore. Ato rriten deri në 36 metra dhe nën deri në 12 metra rreth rrotull. Dhe ajo që është interesante për të dyja këto pemë është fakti se ato janë të dëshirueshme. Nga njëra anë pema e palmës dhe nga ana tjetër, në fakt unë
Unë nuk kam parë ndonjëherë pemë më madhështore se kedri i Libanit. Në fakt të gjithë mbretërit e asaj kohe donin kedrat e Libanit në pallatet dhe oborrët e tyre. Ata jo vetëm që të sjellin kënaqësi, por kur i sheh ata, të kujtojnë qëndrueshmërinë dhe forcën. 9 deri në 12 metra rreth e rrotull, 36 metra i lart. O, çpemë mrekullueshme. Dhe dëgjoni çfarë thot ai. I drejti burri ose gruaja do të lulzojë si palma. Do të rritet si kedri i Libanit, të qëndrueshëm dhe të fort. Ata do të lulëzojnë në kopshtet e Perëndis tonë. Ai do të thotë se njerëzit do të jetojnë afër tij, në oborrët e Perëndis, në shtëpinë e Perëndis tonë. Do të japin fryte, dëgjoni këtë, do të japin fryte përsëri edhe në pleqëri. Pra në Bibël nuk thuhet asgjë kundi se ti duhet të dalësh në pension kur të jesh 65, 75 apo 85 vjeç. Do të japim fryte edhe në pleqëri. Dhe ai thot, do të jenë të lulëzuar dhe të blerë. Në versionin e mbretit Jakob jepet një përkthim pak më ndryshe që thot plot me lëng dhe të lulëzuar. E po në sy të disa njerëzve ky mund të mos jetë një term i mirë, por ai thjesht po thot këtë. Plot me lëng, më dëgjoni, është plot me jetë. Lëngu është jeta tek pema. Plot me lëng dhe i blerët, i freskët, krijues i lëvizshëm, diçka ndodh. Kështu pra ne po flasim, si të jemi të rinj dhe të fryqëm edhe në moshë të madhe. Pra, që duhet të bëjmë së pari? Bëni thjesht këtë, dhe kjo është vazhdoni që të mësoni. Nëse ndaloni së mësuari, ndodh diçka. Nëse ju ndaloni së mësuari, më dëgjoni, ju filloni të plakeni. Ju duhet të stimuloni mendjen tuaj. Duhet të lexoni diçka, duhet të dëgjoni, duhet të mësoni të bëni gjëra të reja. Dhe ndërkohë ne na shkon mendja tek epoka ku jetojmë. Dhe telefonat që kemi, ne ecim duke folur në telefon me këdo në botë, kompjuterat ju mund të uleni para një tastiere dhe të zbuloni gjithçka që doni të dini brenda pak sekondash, por ne duhet të vazhdojmë të mësojmë. Ka shumë njerëz të cilët ulen në shtëpi para televizorit dhe ata nuk mësojnë as pak. Së pari ata nuk shikojnë televizor për të mësuar, ata shikojnë për të zbavitur. Dhe ata mund të kalojnë 3 apo 4 orë duke u zbavitur nga gjëra që nuk sjellin absolutisht asgjë të mirë në jetën e tyre. Kjo nuk do të thotë që të gjitha programet janë të këqija, por thjesht që shumë njerëz nuk përpiqen të mësojnë diçka. Thjesht duan të mbushin kohën e tyre. Dhe kur dikush më tha mua, "E po un po shpenzoj kohën." Ajo që në të vërtetë ai tha ishte, "Po shpërdoroj jetën time." Që sigurisht nuk është diçka e perëndishme. Ne duhet të vazhdojmë të mësojmë, dhe sigurisht të vazhdojmë të mësojmë më shumë për Perëndin. Dhe ju e dini që unë kam filluar të lexoj fjalën e Zotit që para se të mbushja 12 vjeç, dhe unë kam lexuar atë dit pas dite dhe kam studiuar vit pas viti, dhe e dini çfarë? Një nga arsyet pse jam aq i gëzuar sa herë që Zoti më çon tek një pasazh i shkrimit, është sepse unë do të mësoj diçka të re. Çfarë thuhet në fjalën e Zotit? Sepse ajo është e pamatshme, nuk ka kufi, nuk ka fund, nuk ka kufi të mësosh gjëra të reja për Perëndin. A doni diçka që të stimulojë jetën tuaj dhe t'ju nxisë? Hapeni fjalën e Perëndisë dhe thoni, Zot foli zemrës sime sot. Më jep një pasazh ose nëse ndodh që je një nga ata persona që kalojnë përmes Biblës, kini parasysh, ju nuk po lexoni Biblën vetëm sa për të thënë. Ju po kaloni përmes Biblës për të zbuluar Perëndin sipas një pikpamje dhe rrugë të re. E dyta që duhet të bëni është të vazhdoni të i doni të tjerët. Shumë e rëndësishme. Shkrimi thotë se kur Zoti foli Mojsiut, ai tha, "Ja çfarë do të thuash njerëzve? Ti do ta duash para Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin dhe me tërë forcën tënde." Dhe Jezusi u tha dishepujve të tij këto fjalë, "Po ju jap një urdhërim të ri, ta doni njëri tjetrin sikurse unë ju kam dashur, ashtu edhe ju ta doni njëri tjetrin." Më dëgjoni, është zbuluar se dashuria dhe efektet e saj ndikojnë fuqishëm në rininë e një personi dhe moshën e tij. Sepse dashuria, më dëgjoni, dashuria është një ilaç. Dashuria sjell ndryshim në jetë. Nëse ju keni dikë që ju do me gjithë zemër dhe ndjeni se ajo dashuri ju kthehet mbrapsht juve, jam këtu për t'ju thënë se kjo ka për t'ju mbajtur të rinj. Të ndjesh dashuri, ta prekësh dhe ta përjetosh dashurin, është një dhuratë e mahnitshme nga Perëndia, dhe së pari, ai na mëson që ne duhet ta duam atë. Dhe kur jemi në gjendje ta duam atë, do jemi në gjendje të duam edhe të tjerët në atë mas që atyre ju duhet. Një person duhet të mësoj të doj Perëndin, sepse në marrëdhënie toksore ekziston një limit i dashurisë ndaj dikujt tjetër. Kur bini në dashuri me Zotin përmes birit të tij Jezus Krisht, kapaciteti juaj për të dashur të tjerët zgjerohet pa mas. Ja arsyeja pse dashuria është kaq e rëndësishme. Sepse një person i cili dashuron, një person që do dikë tjetër me gjithë zemër, krijon një mbrojtje sepse ai nuk mund të doj dikë dhe të jetë i acaruar me ta. Ju nuk mund të doni dikë dhe në të njëjtën kohë ta urreni, ta armisoni apo ta refuzoni atë. Një shpirt i dashur, dëgjoni,
rrjet në jetën e një personi. Dhe çfarë ndodh nëse ajo dashuri e sinqertë rrjet brenda ti, ajo e mban të ri. Sepse çfarë ndodh? Ajo dashuri ndikon në gjithë trupin tuaj. Kur jeni të tensionuar, të stresuar, të mërzitur, të hidhëruar, të fyer, ju ndiheni shumë keq, ju nxeheni dhe acaroheni për gjëra që Zoti s'kishte pasur ndër mend. Kështu çfarë ndodh? Shumë njerëz se plakin veten e tyre. Ata thonë duhet të jem çfarë ha. Nuk mund të them që kjo s'ka vlerë, por më e rëndësishme gjendet këtu. Kur një person e jeton jetën e tij pa dashuri, atëherë kjo do ta plak atë. Jetojnë pa ndjerë kur dashuri. Më dëgjoni, dashuria është një nga gjërat më të rëndësishme që Perëndia dëshiron që unë dhe ti të përjetojmë. Dashuria e tij, dëgjoni, ajo dashuri nuk ka asnjë kufi. Dhe ai dëshiron që unë dhe ti t'i duam të tjerët në të njëjtën mënyrë. Dhe ai gjithashtu e di mirë që ky është një stimulim i madh në jetën tonë për të gjitha ato gjëra të mira që vijnë pikërisht për ne. Dhe veç kësaj, nëse nuk mësoj të dua, atëherë nuk do të mësoj të fal. Sepse dashuria dhe falja e ecin krah për krah. Njerëzit që nuk mund të duan dhe nuk mund të falin, po ju them që ata plaken më lehtë, sepse trupi ynë fizik është një reagues i emocioneve që unë dhe ti i kemi. Para së gjithash, ju duhet vazhdoni të mësoni dhe të vazhdoni të doni. Por, ndërsa mendoj për se çfarë vjen pas këtyre, është shumë e qartë, të vazhdosh të qeshesh. Amen? Doja të shihe nëse do qeshnit. Ja ku filluat, tani. Ndërsa mendoni për vazhdimin e të qeshurës, duhet ju them se e qeshura është shumë e rëndësishme sepse shloth trupin tuaj. Dhe nëse shloth trupin, atëherë ju ndihmon të shlirojeni nga tensioni dhe stresi. Dhe të them të drejtën, para se të dalim këtu lart, ne shkojmë në mëngjes tek ajo dhoma dhe qeshim e qeshim. Unë kam vërë diçka, e qeshura shloth fytin dhe gjithë trupin. Kur ju qeshni, po ndodh diçka e mirë. A i dini ç'ndodh kur shpreha juaj e fytyrës është dashuri dhe qëndrimi juaj është dashuri dhe ju buzëqeshni? Njerëzit që buzëqeshin të tërheqin. Një person që buzëqesh, dëgjoni, një person i dashur është një person tërheqës, sepse zakonisht ai është i sjellshëm dhe Bibla thotë se mirësia e bën një person tërheqës. Dhe kështu në rast se nuk keni shumë miq, bëjini vetes këtë pyetje: sa shpesh qeshni? A qeshni para se të shkoni për të fjetur? E po kjo ndoshta varet nga ajo që ju shihni. A qeshni kur ngriheni në mëngjes? Ju ndodh që qeshni kur jeni shtrirë në krevat kur mendoni diçka? E qeshura është e perëndishme. Për aq kohë sa ju qeshni për gjërat e duhura, por padyshim ka gjëra për të cilat ju nuk doni të qeshni. Dhe pastaj, pas kësaj kemi çështjen e harresës. Dikush mund të thotë, çfarë vallë do të thuash me këtë? Duhet të them këtë. Zoti do që ne të harrojmë, më dëgjoni. Ai do që të lëm pas gjithçka që ai na e ka falur neve. Ai nuk do që ne t'i kujtojmë dhe të jetojmë përsëri me ato gjëra. Ai nuk do që ne të mbartim barra her pas here, thëndryshe çdo barr që unë dhe ti kemi, duhet ta marrim, t'ia çojmë Perëndis dhe ta lëm atje. Ne e lëm atje, duhet vazhdimisht ta lini atje. Dhe ndonjëherë ju e lini dhe pastaj e merrni prapë, e lini dhe e merrni derisa më në fund mësoni ta lini atje. Nëse doni të qëndroni i ri, dëgjoni, ju nuk mund të mbartni barra gjatë gjithë kohës. Çfarë janë këto barra? Ato janë bagazhe emocionale dhe ato ju rëndojnë. Dhe kur e mbani mendjen atje dhe nuk arrini ta shkëpusni dot, ta zëm për shembull se ju mendoni për diçka të keqe që ju ka ndodhur në të kaluarën tuaj dhe për të gjitha gjërat që doni të hiqni qafe, por në një farë mënyrë keni mbetur të varur tek ato, ju duhet të lini ato pas. Të gjithë ne kemi pasur përvoja që i kemi lënë pas. Ti mund të thuash, po kam mëkat në jetën time, a të fali Zoti lëre pas. Në asnjë vend në Bibël ai nuk thotë tani kujtojeni mëkatin vazhdimisht. Pastaj padyshim, ne duhet të vazhdojmë të kërkojmë. Çfarë duhet kërkojmë? Ne duhet të kërkojmë gjithmonë rrugën ku shohim dorën e Zotit. Si punon Zoti në jetën e tij apo të saj? Si punon Zoti në jetën time? Çfarë shohun? Ku është Perëndia në këtë situatë apo rrethan? Duhet të kërkojmë dëshminë e Perëndisë së fuqishëm në jetën tonë. Duhet të kërkojmë provën që ai u përgjigj lutjes sonë. Të kërkojmë provën që dëgjoni, që Zoti na do dhe siguron për ne. Dhe shpeshherë ne kërkojmë te kushdo dhe në gjithçka, por ne harrojmë të shikojmë se çfarë po bën Perëndia në jetën tonë. Kështu, ndërsa unë mendoj për atë që kërkoj më shumë kur unë filloj të lexoj fjalën e Perëndis, është kryesisht diçka që unë nuk e di. Unë kërkoj për një pikpamje të re për të. Unë kërkoj mënyrat si ai punon. Unë kërkoj rrugë mënyra të reja se si ai mund të punojë në jetën time. Unë kërkoj të zbuloj se si do t'i realizoj ai planet dhe qëllimet që unë kam vendosur.
Prandaj, ju duhet të kërkoni, dëgjoni, duhet të kërkoni me qëllim. Nëse do t'ju thosha juve, nëse po kërkoni një vajzë apo një djalë të ri, një burrë apo një grua, çfarë do të kërkonit? Tani, nëse ju do të më tregoni se çfarë po kërkoni, atëherë do më zbuloni shumë gjëra për veten tuaj. Unë po kërkoj një burrë të perëndishëm. Kjo më tregon shumë gjëra për ju. Unë po kërkoj një vajzë të re që është një grua e perëndishme. Unë po kërkoj dikë që njeh Jezusin si shpëtimtar. Po kërkoj për atë person që mund të më ndihmoj të bëhem personi që dua të jem, në mënyrë që edhe unë ta ndihmoj të bëhet personi që Zoti do që ai të jetë. Të ndryshe çfarë po kërkoni? Për çfarë po kërkoni? Vetëm thjesht sepse jeni ulur para një televizori dhe thjesht dëgjoni. Para jush po parakalojnë një tuf gjërash dhe me kalimin e kohës ato jo vetëm që dalin para jush, por hyjnë edhe në mendjen dhe jetën tuaj. Shiko, më dëgjoni. Ju do të bëheni fiksi ajo gjë tek e cila fokusoheni. Mbajini shnim këtë. Kjo është fuqia e maniçme e mendjes që Zoti na e ka dhënë për gjëra pozitive apo negative. Ju do të bëheni si gjëja tek e cila fokusoheni. Nëse fokusoheni tek gjëra që janë të papastra, ju do të bëheni të papastër. Fokusoheni tek gjëra që janë të perëndishme, bëheni të perëndishëm. Nëse fokusoheni për të qenë më i miri, për të bërë më të mirën, për të kërkuar më të mirën, pikërisht kështu do të ndodhë. Sepse dëgjoni, diçka ndodh në trupin tuaj fizik. Kur ju filloni të mendoni për gjëra të tjera në jetë, të mira apo të këqija, çfarë do qofshin. Pra, kërkimi i vazhdueshëm është i rëndësishëm. Pastaj padyshim, duhet të vazhdojmë të bëjmë edhe diçka tjetër. Dhe kjo është ne duhet të vazhdojmë të punojmë. Ti mund t'u shoh Zot të vazhdojmë të punojmë. 6 ditë duhet punoni dhe dita e 7-a është pushim. Sot po mundohemi të kemi vetëm 4 ditë pune. Siç e dini, ne po shkurtojmë ditët e punës në 4 ditë dhe jemi ndër kombet më të sëmurë në tokë. Kemi numri më të lartë të shtrimeve në spital, recetave, faturave shëndetësore në botë dhe jemi një nga kombet më të smur. Pyes veten, nëse po hallakatemi kot gjithë ditën? Ndoshta jo në punën tuaj, ju mund të thoni jo, aty ku punoj nuk ndodh kështu. Mendoni për këtë. Ai thotë se ne duhet të vazhdojmë të punojmë, ai tha se ne duhet të punojmë 6 ditë. Mendoni pak çfarë ndodh. Kur një person, shikoni me vëmendje, kur një person vendos që ka punuar mjaftueshëm, dhe tani do të dalë në pension. Gjaja e parë që i dëgjon të thonë është kjo: "E di çfarë, kam filluar të më dhembin gjunjët." Dhe pas kësaj vjen tjetra: "E di çfarë, mu kuput shpina." Dhe pastaj më dhëmi shpatullat, se kuptoj çfarë po ndodh. E përveç këtyre edhe qafa s'po më lë rehat. Ose vërein, kam zbuluar që gishtat e mi nuk janë më aq të shkathët sa dikur. Edhe pas kësaj, ata e kanë futur veten në një rrugë pa krye. Siç e shihni, Zoti do që të punojmë. Ai na ka dhënë ne idenë të punuarit për shumë arsye. Së pari, në mënyrë që të bëjmë punën që është për të bërë. Dhe së dyti, Zoti e di se puna fizike e pastër ose ushtrimit ose çfarë do qoftë tjetër, na ndihmon për çfarë që gjithçka të funksionojë në rregull. Përndryshe ne fillojmë të rëndohemi dhe të ngrim, dhe s'mund të çohemi nga karrigja dhe kur ulemi sërish themi, e po s'mund të ngrihem dot më. Kjo ndodh për shkak se keni qëndruar ulur për një kohë të gjatë. Kështu pra, ne duhet të punojmë vazhdimisht. Kam lexuar për shembull për njerëz që shkojnë në zyrë çdo ditë dhe ata janë në moshën 86 vjeçare. Dhe shkojnë çdo ditë në zyrë. A realizojnë shumë gjëra? Po, ja çfarë realizojnë? Ata vazhdojnë të zgjasin jetën e tyre. Çfarë ndodh kur unë dhe ti vazhdojmë të punojmë? Ne mbajmë gjithçka në funksion të plot. Dhe e mrekullueshme është se ne kemi një ndjesi, kënaqësie dhe përmbushje që ende po japim një kontribut. Kur dikush më thot mua, nuk më ha mendja, nuk më ha mendja që jeta ime sjell ndonjë përfitim. Se kuptoj pse Zoti më mban këtu, sepse unë s'jam i dobishëm, ose çfarë po bën ky person është një vetvrasje gojore. A e dini çfarë ndodh kur një person mendon se nuk ka më vlerë dhe se jeta e tij është e padobishme, atëherë ai nuk jeton për shumë kohë. Sepse Perëndia na ka krijuar me një qëllim, dhe ai thot pikërisht në këtë pasazh të japim fryte, madje edhe në pleqëri. Dhe më kujtohet edhe që Bibla thot se trupi ynë është tempull i frymës së Shenjtë. Dhe Perëndia nuk do që ne të degradojmë, ai do që ne të jetojmë. Dëgjoni, të jetojmë jo deri në ditën e fundit, por tepër tej ditës së fundit. Dhe padyshim, vazhdoni të mbështeteni. Çfarë do të thotë kjo? E kam fjalën të mbështeteni tek Jezus Krishti. Për shembull, ai do që ne të besojmë atij për gjithçka. Nuk ka rëndësi me çfarë po përballesh në jetë. Unë dhe ti mund ta çojmë atë çështje tek ai. Ne mbështetemi në të, ne mbahemi tek ai, i besojmë atij, varemi tek ai për gjëra që unë dhe ti s'mund i bëjmë dot. Të. Dhe ne duhet të ndalemi dhe të mendojmë për jetën dhe faktin që Perëndia nuk pret që unë dhe ti të bëjmë gjithçka me forcat tona,
sepse Perëndia do që ne të jemi gra dhe burra të Perëndishëm, që mbështeten në të, bahen tek ai, i besojnë atij dhe e dinë brenda nesh se ai është burimi i energjisë tonë, ai është burimi i forcës tonë, ai është burimi i urtësisë tonë dhe ai është burimi i vullnetit, qëllimit dhe planit të tij për jetën tonë. Zoti do që ne të jemi të rinj, aktiv dhe të frytshëm. Ai thotë në pleqëri do të jeni plot me lëng, plot me jetë. Dhe fundit është kjo, të vazhdojmë të dëgjojmë. Ju duhet vazhdimisht të dëgjoni. Nëse doni të jeni të frytshëm për gjatë gjithë jetës, duhet të vazhdoni të dëgjoni Perëndin. Zot, çfarë do që të bëj? Si do që unë ta përdor kohën time sot? Vazhdoni ta dëgjoni atë. Dëgjoni, sepse Perëndia ka dëshirë dhe është gati t'i flasë zemrës tonë. Prandaj, kur ju e dëgjoni atë, ai do të bëjë diçka. Ai do të zgjerojë horizontet tuaja. Perëndia do t'ju tregojë gjëra për veten tuaj që askush tjetër nuk mund t'i shohë. Sepse Perëndia është çdo gjë në brendësi. Perëndia është personi që ju ka dhënë dhuntitë, dhe ai është personi që ju ka dhënë aftësitë, zotësitë dhe potencialin brenda jush. Ai e di se pse bëhet fjalë. Kështu që vazhdoni ta dëgjoni atë dhe vazhdoni, dëgjojeni këtë. Vazhdoni të dëgjoni burra dhe gra të ditur dhe mbylleni mendjen për jo besimtarin, të paperëndishmin që duan të të japin këshilla për jetën tënde. Vazhdoni të dëgjoni Zotin. Prisni ta dëgjoni Perëndin të flasë. Më dëgjoni me kujdes. Kur dikush vjen tek unë, do të flas me mua dhe kërkon ndonjë këshillë, gjëja e parë që them është kjo: Zot, foli zemrës time. Dhe gjithashtu unë duhet të përgjigjem atyre ashtu siç duhet dhe mësoj kur flas me njerëzit, sepse duhet të hesh që të dëgjoj atë që ata thonë. Ndonjëherë ata thonë diçka dhe unë mendoj mirë, Zot. Ti doje që unë ta dëgjoja këtë. Por shumë njerëz i mbyllin veshët e tyre. Ata i mbyllin veshët ndaj këshillës së mirë, të urtë dhe të perëndishme. Ne duhet të vazhdojmë të dëgjojmë sepse shpesh dëgjoni. Një fëmijë, kur Jezusi tha një fëmijë do t'i drejtojë ata, ndonjëherë një fëmijë mund të thotë gjëra më të thella. Dhe një nga miqtë e mi ka një djalë të vogël dhe ai është gati 8 vjeç tani. Dhe ai fëmijë është i shkëlqyer. Ndonjëherë ai thot diçka dhe babai i tij ma thot mua dhe unë mendoj, do doja ta kisha menduar këtë kur isha 8 vjeç. Është e maniqme. Pra ju duhet të dëgjoni. Kështu që ne duhet të fokusohemi tek Perëndia dhe të dëgjojmë mirë atë që ai ka për të thënë. A dëgjoni kur luteni apo flisni vetëm ju gjatë gjithkohës? Kur e ndjeni që Zoti ju ka thënë diçka juve, a debatoni me të apo thoni mirë Zot, nëse është kjo që thua, atëherë unë do të besoj atë që ti thua. Dhe pastaj, zemra ime do të inkurajohet. Mendoni për këtë, Zoti nuk është një dekurajues. Nuk ka asnjë varg në Bibël që më shtyn të besoj se Zoti nga natyra është një dekurajues. Ti mund të thuash, po përsa u përket atyre vargjeve për gjykimin? Ato vargje për gjykimin janë vargje inkurajues që më nxisin të jetoj një jetë të perëndishme në mënyrë që të mos dënohem për ndonjë gjë. Zoti është inkurajues, lexoni Testamentin e Ri. Jezusi inkurajonte gjithmonë njerëzit. Kështu pra, nëse unë dhe ju duhet të qëndrojmë të rinj përgjatë gjithë jetës dhe të kemi fryte për të gjithë jetën, atëherë ne duhet të dëgjojmë dhe të jemi pozitiv në përgjigjen tonë ndaj Zotit të plotfuqishëm. Pra, e gjitha kjo thjeshtohet në këtë. Është një zgjedhje që unë bëj. Pra, unë mund të zgjedh të plakem shpejt ose mund të zgjedh të jemi ri deri në ditën e fundit. Ndodhet pikërisht këtu. Nuk është gjithçka këtu, por pikërisht këtu. Dhe së dyti, unë mund të zgjedh të jemi frytshëm në të gjitha ditët e jetës sime, duke bërë çfarëdo qoftë e nevojshme dhe Zoti do të më jap privilegjin të ndihmoj njerëz të tjerë apo të bëj çdo gjë tjetër. Është një zgjedhje që e bëjmë vetë. Ne duhet kemi një qëndrim. Dhe kështu ajo që duhet të pyesni është kjo: a dua të jemi i ri gjatë gjithë jetës? Ju mund të thoni, e po në këtë moshë jam pak i vjetër për të qenë i ri. Ndryshoni qëndrimin. Sepse unë mund t'ju tregoj njerëz që janë tek 70-tat dhe janë plot me energji. Kështu Bibla thot, do të jenë të lulëzuar dhe të blert. Kështu pra të gjithë ne, kemi qef të qëndrojmë pra njerëzve të rinj dhe jetëdhënës. Sa për jush duan të ulen dhe të flasin me ndonjë person plak e inaçor, që nuk buzëqesh, s'është i interesuar të mësojnë ndonjë gjë, s'është i gëzuar për jetën dhe çdo gjë i shkon keq. Më parë shkoja në kishë, por dhe nxjerrin ndonjë arsye. Jo, unë dhe ti të rriqemi nga njerëz që besojnë dhe ndjejnë gjërat për të cilat ne po flasim tani. Dhe unë ju sfidoj që të jeni njëri prej këtyre njerëzve. Dhe nëse ndodhet afër dikujt, ai person dihet i inkurajuar, i ngritur lart. Njerëz të tillë duan të bëjnë gjithçka që munden. Kështu që unë do doja që të ngriheshi tani. Ngrihuni pak, ju lutem. Tani do të nxjerrim diçka në ekran për momentin.
Dhe unë do të doja që të thoshit bashkë me mua, dhe unë do të themi pari, duke filluar nga sot, le t'i lexojmë dhe t'i themi së bashku. Unë do të vazhdoj të mësoj, do të vazhdoj të dua, do të vazhdoj të qesh, do të vazhdoj të lë gjëra pas, do të vazhdoj të kërkoj, do të vazhdoj të shikoj, do të vazhdoj të punoj, do vazhdoj të mbështetem, do ndaloj gjuhën dhe do vazhdoj të dëgjoj. Nëse do t'i shkruani këto në pjesën e pasme të Biblës, vendoseni Biblën afër krevatit në mbrëmje dhe lexojeni të gjitha këto. Vini re këtë, nëse do t'i lexoni të gjitha këto, unë do të vazhdoj të mësoj, do të vazhdoj të dua. Nëse do të kaloni përmes tyre gjatë kohës së darkës, pikërisht para se të fikni dritat, para se të flini, unë jam këtu për t'ju garantuar plotësisht, pas edhe dyshimi më të vogël, që jeta juaj do të ndryshojë për mirë. Sepse dëgjoni, kur sytë e mi i shojnë këto, unë do vazhdoj të mësoj, të dua, të qesh, të lë pas, të kërkoj, të shikoj, të punoj, të mbështetem dhe të dëgjoj. Çfarë ndodh kur sytë i shojnë këto? Sytë tuaj i regjistrojnë ato në tru, truri juaj i regjistron ato në trup, dhe fryma e Perëndisë dëshiron që të gjitha këto të jenë të vërteta për secilin prej nesh. Jeta juaj do të ndryshojë krejtësisht, dhe ky është një veprim, një qëndrim dhe është fuqia e frymës së shenjtë. Nëse disiplinoheni ti lexoni ato çdo natë para se të flini. Kjo është zgjedhja që ju bëni, pra pyetini veten, a duat të jemi ri gjatë gjithë ditëve të jetës time? A duat të jemi fruqëm gjatë gjithë kohës deri në ditën e fundit, që Zoti më jep, amen? Dhe tani duat të mbani mend edhe diçka për pare se të uleni, prisni një sekundë. Vini re se si e fillon ai këtë. Vargu 12, njeriu i drejtë, personi që do Zotin, që ka pranuar Jezus Krishtin si shpëtimtar dhe brenda të cilit banon fryma e shenjtë, i drejti, burri ose gruaja, do të lulëzoj si pema e palmës dhe si kedri i Libanit. Ata që janë mbjellë në shtëpinë e Zotit do të jenë të fryqëm gjatë gjithë jetës, do të jenë të lulëzuar dhe të blertë, plot me jetë, plot me energji, gjatë gjithë ditëve të jetës së tyre. Kjo është për besimtarët, jo për mos besimtarët. Nëse si keni besuar Jezusit si shpëtimtarin tuaj, kërkojni atij t'ju falë mëkatet tuaja. Thuajini atij që besoni dëshminë e shkrimit, që Krishti shkoi në kryq dhe që dha jetën e tij, pagoi borxhin ton të plot me gjakun e tij dhe ju e pranoni atë si shpëtimtarin tuaj dhe do të kryhet. Shpirti i Shenjtë do vijë dhe do t'ju vullosë si fëmijë të Perëndisë. Pastaj ju mund të ushtroni atë që po flasim dhe kjo është lutja ime për ju. Për të gjithë ju shikues të programit Prekja, Radio 7 ju jep mundësinë të merrni falas librin e Dr. Charles Stanley, E vetmja derë për në qiell. Sipas autorit, përjetësia nuk është një alternativë. Bibla thot, sa e ngushtë është dera dhe sa e vështirë është udha që të çon në jetë, dhe pak janë ata që e gjejnë. Besimi tek Jezus Krishti është rruga e vetme. Nëse dëshironi një kopje, ju lutem na shkruani në adresën Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose na dërgoni një email në info@radiovis7.net. Ju mund të dëgjoni Dr. Charles Stanley çdo të shtunë të diel në orën 9 dhe 19. Në Tiranë 97.7 FM, në Lushnjë dhe Fier në 88.2 FM, në Elbasan në 102.3 FM, në Shkodër Radio 7 Nord në 97.5 FM. Na shkruani dhe na tregoni se si ka ndikuar ky program në jetën tuaj.